Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Shtang profesori Gëzim Boçari, kam gjetur ilaçin e COVID. E kanë provuar mbi 100 pacientë dhe në një intervistë dhe në mbrëmjen e djeshme, profesori Gëzim Boçari ka pohuar se ka kryuar një preparat natural që si pas ti mund të kuroj koronavirusin dhe e shmang përdorimin antibiotikve. Si pas ti, ky preparat është provuar në mbi 100 pacientë që e kanë kaluar COVID-in, por edhe tek të tjerë që e luftojnë dhe i ka ulur temperaturën. Është një preparat natural, nuk ka substanca të zakonshme farmakologjike, nëse i jepet të sëmurve bën një mrekulli, që në 8 orët e para ul temperaturën poshtë 38-ës nëse është mbi 39-40, dhe temperatura nuk ngrihet, kështu është mangë nevojën për antibiotik dhe kortizonik, që dihet çfarë komplikacionesh bëjnë dhe efektet që do të kenë në të ardhmen, është bimore, e bazuar në mjekësinë alternative, është në formë tretësire, është solucion me pak yndyrë, lindi mbi bazën e teknologjisë së mendimit, toksiciteti është zero, kam vënë në dieni të gjithë kolegët që janë në komisionin anti-Covid, është përzirje e bimëve medicinale të prodhuara në Shqipëri, në mushkëri japin efektin e integratorit, të rritjes e imunitetit dhe mbron ndaj virusit, sa më herët të fillohet si aerosol, aq më sigurt është, hidhet në aparatin aerosolit dhe hidhet 1 ml e bën longun në formë mjegullire. Është provuar në mbi 100 pacientë që kanë kaluar COVID-in, ndërkëta ka qenë një arsimtare nga kuksi që e kishte oksigjenin poshtë 80-ës dhe tani është përmirësuar. Unë kam ofruar që të provohet në spital dhe të nisin studimet klinike për këtë ngjarje, ka thënë mjeku Boçari. Ndërsa Petro Gjoni, ish drejtori i Institutit Veterinar, ka rrëfyer eksperiencën e tij me këtë preparat, teksa ishte infektuar me koronavirus dhe përdorte aparatin e oksigjenit pasi ishte në gjendje të rënduar. Në 18 gusht, pata një rritje të temperaturës mbi 38, deri në 38.5, dhimbje trupore, pak koll dhe vështirësi në frymëmarrje. Nga vizita që bëra, mjeku patolog konstatoi një ngarkesë frymëmarrje dhe më rekomandoi të bëja testin për koronavirusin, që më rezultoi më pas pozitiv, vijova trajtimin dhe pata një farë qetësie trupore. Megjithatë, gjendja nuk ishte e mirë, pulsi ishte i lartë, ishte i ulët niveli oksigjenit, saqë nuk lëviste për disa ditë me radhë, nga 82 deri në 86 shkonte, duke përdorur aparatin e oksigjenit. Dëgjova që doktor Boçari përdorte një preparat, e mora e provova çdo ditë dhe filloi gjendja të përmirësohej. Temperatura u ul, po ashtu pulsi arriti nivelet normale dhe u stabilizua oksigjeni. Krahas këtij mjekimi vazhdova dhe dietën pas rekomandimeve të doktorit, rrëtheu Gjoni. Po ju çfarë mendimi keni? A do ta kishit provuar këtë preparat? Për më shumë, klikoni në video tona të reja.